Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëse erdha. Mirëse u gjeta. Qysh je? Mirë, shumë. Qysh je ti? Mirë shumë. Qysh ke kalu? Fantastik. Java mirë, nisi? Java ka nisë mirë, sidomos me Vlora Dëmoshin është shumë. Një gru, shumë zonjë, zonjë rëndë, domë, tamanë. Domë, fixed domë. Ta ndrejsh ditër? Normalisht. Por edhe viralit edhe me kishë. Po ka, në ashtë aki mundësi, ki hapsin pak edhe pak me të ashtu do dozë me të ndrejsh ditën. Shumë. Ha? Gjithmon është aki të pranushtë. Aki nevoj ende? Gjithmon. Sepse disponimi s'ka limit. Mos e nisë në ditën se kjo person këtu. Ka qenë java ndoshta më e rënda në karrierën e tij politike. Edhe ndoshta fitolja... është bo viktim, është viktimizu, ndryshe qysh. E alisi pak kështë, ta një qiti pak flamuri i krave kështë, ta shumë. Po vësh, kjo është shumë rrezikshme, sepse pa marë parasysh krimeve që kam bo, kjo nënkupton që një udhëheqës i një vendi që ka ushtru, ka bo gjenocid, pra vazhdojnë të jetë me mentalitetin e njëjtë, si kurse në kohë. Jo vetëm kjo, po... Kur në këtë flamur janë bërë gjitha të vrasi dhe jo vetëm në Bosne, por edhe në Kosovë. Edhe në vendin tonë, fatkecisht. Por një pik shprese edhe pas 25 vite, ose ndoshta më shumë se 25 vite, është dënumi në farforme Serbia për ato se qëfar i ka bërë në... 30 vjetë. Për 30 vjetë, po, në Srebrenicë. Edhe po shpresojmë që ndoshta në pas 30 viteve të dënohet edhe për ato se çfarë ka bërë në vendin tonë, e që fatkeqësisht ka shumë viktima, ka shumë fshatra, ka shumë gjëra të cilat nuk ekzistojnë më shkaku i këtij personi i cili po luan filma, edhe filmive që ka nisë mi hodjek, dal nga dal. Nga viralja po, shkojmë në të dytën, e këmi sjell me qëllim që me mbet pjesë e historisë krejt shtetet të cilat e kanë votu rezolutën që Serbia të shpallat shtet gjenocidal, shije që përkrojen e ka vetëm nga personat, nga shtetet të cilat i ka mike, edhe fatmirësisht kësaj tikut të votimit i prine dhe Shqipria, e cila ka votu pro edhe nuk ka bërë në farë. Pro kujt? Pro Serbisë gjenocidale. Po pse është... Okej, pse ka që pikpytje për Shqiprinë? Po, unë e tu i po lëvizjet e Edi Ramës. Po, po i tim nga lëvizjet e Edi Ramës. Ka qenë një farë frike se mos pëndodhë diçka e tjilë, por fatmirësisht jo. Ku i dijet, politikës nuk i dijet gungje, nasi... Po, po, asë na nuk i dim nështë ta raportet ndryshe dhe paracitën. A vetë jemi gazetarë dhe dim që situatat paracitën krejtë ndryshe, kështu që të pak të nasi gazetarë, do të me qimë pak më të ftohtë ndaj qka do që shumë... Unë veshë po të Afrikën, asë gjë tjetër, veshë që më friksu. Kur gjë tjetër? Por... Ta hekim friken. Po, ma hekim, po, u hek frika, fatmirësisht. Nga Serbia gjenocidale, këthejmi në kuvendin e Kosovës, Tyson Fury e ka hongër në kaut, kështu totalisht një montaj interesante, e cila Fury ka pas një match javën e kaluar në e kapsunin në knockout nga... Ose nga Ukrajinasi, ndërsa sot nga Prishtinasi, nga Kryeministri Kurti është në kautu. Kështu që një, edhe kjo një virale e lezeshme, sa për me ikë pak tash politikës, ikim në Mitrovicë, Trepqa është bërë kampion, por ajo që ka është interesante është tifoz të cilët me do e mos dëshironin që ti qëre me gjokerë, me këto. Që ka me bomë në tifoz, pa jo në mirë të njerës. Pe frikësën lejtarin e jullë. Ka e një njësë, mërë e kështo. Ta shka dhe ndërhyrje brenda fushës. Qërë kuj, që ka hi ajë tifuzi atë. Ajo në brenda. Da me kap atë lejtarin e jullë, të vishë mësme gju. Edhe që ka bërë, e dënohet Trepqa ekipi zamrës që shumë pedonë. Ta është Trepqa e murë titullin e kapit, ta është se di a dënohet, a s'dënohet. Pini moca ujë, përsa ta, Miloti në brapa. U pa mbeti në Trepqë. Ndërsa, so për këtë shirave, kemi posë shira gogja shumë edhe javën e kaluar, në Kumanov, një video që shpëton për pak një djallosht, i cili munduhet me te i kalu rrugën shumë shpejt. Wow! Kujtës kër e kalon një rrugën, kujtës.
se nuk jena bashkë bashkë shëqera me nashkri, kështu që shiut na lokë, na ashtu kështu të lakë. Kjo vetura, dushtë me pas. Edhe vetura dhe me pas shumë kujdes. Pa marë prasysh që ka pas mundësimës me po, kalimtari me qenë se ka arë me vrapë, është vend i kalimtarëve. Vend i kalimtarëve dhe është në shpeci gogja të madhe. Shumë. Nëjse më spërzim ta shka ndodhë në kuma nuk, se së është puna jonë. Poj, me që kemi besoj që është shqiptar e zë normalisht. Gjare cila kemi edhe knejmë. Prishtina e përjetimeve. PP. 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 Tri pëja. Emilaj Mzekës. Jo, edhe për parim rëmës. Edhe për parim rëmës, po. A shkojmë të viralja tjetër qërë Prishtina e përjetimeve. Për ndryshe e përgëzoj kamermanin, nuk e di kush ka qenë, po e ka rreziku kokën e ti për me... E, qysh bra? Që ka janë këto? Këto janë mbetje inerte, ose mbetje të fasadës, ose naj laminat, ose gozhda, ose drasa, ose gjithka që ka mbetë prej katit më të lartë atje. A janë të punu me sigurit? Po, këtë. Ku është lagja, apo dhjet? Jo, nuk po dhjet. Në Prishtinë, dikot. Për, Prishtinë e përjetimeve. Vërëtuësit e lagjës si zakonisht, janë ata që përkujdesen nëse shumë ti për... Prishtinën, edhe që... Prishtinën, definitivisht. Dhe bo një punë shumë të madhe, që se në pas gjitha këto që ndoshta, ne nuk e dim... Qysh është e pashpjegushme, i pashpjegushme një akt i tijë, dhe është e pashpjegushme edhe një... Nëse është një andër. Qërë, qysh e kishe shpjegu qëtë andër, e ki Naser Rafunën, e ki Fatmir Limën, e ki Qumilin, edhe e ki këtë Berberin. Kush është kë, Berberi? Po, kjo është Berberi i famshëm, kjo Riza, po, Riza. Që bani farë budala kje që... Qash, qysh e shpjegën të kje qëtë andër? Ki me morë ru... Në cënë. Në cëncënëcë, ndërë pashpjegushme në cëncënëcë. Aja që është interesant e tashë po e sielit është... Jo, aja që ka është interesant, këtë që po më befasan mu është Naser Rafuna pak, se tjertë nuk po më befasojnë. Po, qërë, tashë është pak a shumë jemi në... Ja ka një se i razgjedhje me ardhë dhe tashë ta kohë në për qështë në për... Po, pëse po me ndonë Fatmir Lima e që të krejtë votusit janë si këzotnia që e thejnë që të vina? Po, nuk e di... Jo, s'du mja komentu veprimin, veç andrën me ndu me komentu, po s'komentuat kjo andrën, definitivisht është mix. Këtu në ashta po mungon edhe naj personalitet, po s'pe di ka në këshim fut në këtë ud. Iliri Konome, kemi si edhe librin atëherë storje për një libr për autobiografik për Fanolin. Edhe Gjatjavës Kalume e ka publiku një letër e cila... Mu ma ka ndryshu krejt mendimin për mbretin Zog dhe për situatën politike që ka ndodhë në 1922. Në kjo letër, paka shumë e sqaron raportin mes Nolit edhe Ahmet Zogut. Një letër që është bërë gëgja virale, javën e kaluar nga fanatikët e historisë. Nëse mundet me e lexu, përshkak se besoj që kaligrafin e mbretit Zog mundet me e kuptu të gjithë. Që posa mora letrën e parë të zotrisë suaj, i pagova të holat të zotit shpis, edhe shërtorit tuaj ashtu si që me shkruanit në letrën. Dyke ju marë dëftesat e duhura. Sa për punën e mobilave, kemi pytur në doganën e durësit, por asë gjësendin nuk ka ardhur. Gjithashtu, edhe për të quajturin Nasi Laze, kam për të bërë hetime ku është arrestuar, se këtu në Tiran nuk ndodhet një emër i atilë. Gëzohëm që kur doherë të jeni mirë dhe që për shpeti u bashkofshim këtu. Dyke ju quar për shëndetjet e mija, mbetem i juaj i me besë Ahmet Zogu. Për Nolin, parë që që i ka posë disa probleme njëri me tjetërin, probleme politike, por që përshojmë se për sëri janë qëtësu gjakrat. Edhe e shrujta sfida e gazetarit, po se dipë se po kom qëtë në mdojtë në qësi situatën gjatë një intervistës nëse në tarnë në bëjë. A shkojna me viralin e fundit edhe e shojnë. Ta kështë e bo gullëgjë me viral dhëmë të personajët. Me arri qëllimin të në intervjist, jo, me bo skandale, po. Ndodhë, që ka me bo. Ndodhë, është shumë do normalë, mund të me ndodhë dhe neve të në studio të fojnë. Êshtë pak e frustru me kjo zoja, se...
s'na kanë qitë rrugat. Zinë, e të rëndhejt diçka, si shpo. E qenë interesant me ndodhë në analistë, si kështë në studio, më mirat dhëmët. E analistave si ju pinë dhëmët, analistat kanë pare. Ishë analistave, mullë më nërë o neve gazetarë dhe dhëmët, se analistave s'ka shansa teorike. Kushtë në falimderit. Falimderit, shpresojt të kemi një javë të mirë dhe kujdes dhëmët, sepse kujtojt a i dentisti që fatë asinë, prej siri se kona e dentisti kështë që ka qitë këtë copat e ka një dhëmë, ka një protezat në ndryshme. Kome të apru edhe një ditë virale se e kishë rritezgëm, pak e kishë vërë të malë. Okej, të presim. Falem dire shumë. Falem dire shumë për shtrem.